Mirëmbrëma miq, situata politike në fakt është më e ndezur se kur, duke llogaritur që prap ka pasur një përplasje qoftë dje, qoftë sot, midis antarëve të grupit parlamentar të Foltores dhe administratës së kuvendit Gardës. Për të diskutuar rreth kësaj çështje, neve do flasim sot me zotin Ilir Demalia, opinionist, por edhe do flasim edhe për një intervistë shumë interesante. Të dhën nga EBI-a e ish kryeministri dhe ish presidentit Sali Berisha, Argita Berisha, njëkohësisht bashkëshortja e Jamarbër Maltezit, personi cili është i arrestuar në Burg nga ana e SPAK-ut. Kam në linjë zotin Demalia. Demalia, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, zot Ilir. Atëhere, po e fillojmë edhe nga jo që është tema e emisionit. Për herë të parë, Argita Berisha ka dalë kur i kërkoj të bëj deklarimi pasuris sa po kishtë ardhur në pushtet Berisha. Duhet këtë qënë vitit 2006. Ku kjo përpiqet justifikon të pasurit e veta? Ka dalë të opinionin në mos gaboj. Tashti delë për herë të dytë në televizion për të justifikuar pasurit e të shoqit. Nuk po them që mos tregojmë një anshëm justifikuar për të argumentuar pse ka këto pasuri i shoqi. Në fakt, me thënë të drejtën, mua kjo më duket me zgjuara në atë familje për të mbajtur trashëgiminë. Dy pyetje kam për ty. Pyetja e parë, a është e nevojshme që kjo të dilte të bënte argumentimin e gjithë kësaj afere të shoqit? Dhe dyta, apo e pregatit Berisha këtë si trashëgimtare të vetë të Foltoria që t'i lërë pushtetin politik, megjithëse ish komunistët nuk para e kanë zakon dinastin, po kemi rastin e Kim Jong-unit në Korenë e Veriut. Sepse ndoshta djali nuk është shumë politik. Berisha është feudo-komunist. Është më i rrezikshëm se komunisti. Pse? Berisha është bajraktar komunist. A e ka atë për trashëgimin, e kanë të bajraku. Këta nuk njofin civilizimin, qytetërimin modern. Që... Kusë të njofin qytetërimin modern, më falë? Po nuk e... Hila, nuk e njëfë për gjithë, po të ndjekës gjithë rrugën e Berishës. Po. Politike, edhe para në vjetës, është një njeri e para i herë që ky është një njeri me neuroza mitomanike të theksuara. Shtu ka qënë. Edhe para në vjetës. Shiko, nuk mund të besh politikanë në qofë se nuk janë ambicioz dhe agresivë, Ambicia është gjë tjetër, karizma është gjë tjetër, mitomania është smundje, zotëri. Se fatkeqësisht na ka vdekë dhe doktor Hilvi Bebiu, i cili merre me te. A më shumë merreni gjithmonë ju me teori komplotiste, merreni? Jo, është, për të shi, s'ka në gjë kjo, më janë, oret gjithë mund kemi smundjet ndryshme. S'ka në gjë, një smundjet i ka vu peremia, i ka vu, na i ka dhonë zotit. Edhe unë kam një temperament shumë të lartë, është skeqë i bëjtë, ka i herë dëmton i jetë. Pra, politikanët e botës moderne janë njërez me ku i libër me ndonë të rozparë. Aha. Të shifit gjithë, dhe më thënë, letë kapim Bill Clinton, a kishte karizma, njëri o më karizmatik, sa që dhe sot po të futët votim, a i fiton për president, por kishte një ku i libër të jashtë zakonqëm. Pra, mos në të rënë karizmën me mitomanin. Mitomania je njëri delusional. Të kuptoj. Pra, këto gjona pse këti marin këto para se të shofë, para se të zgjedhë një njëri, se do të rritosh një shtetë, më nuk do të rritosh një familje. Kupto ke gjona. Plus natyra e ti e malësorit baraktar që jam unë dhe menojnë për barakun, dhe ta kam thënë dhe e tjetër, kjo është historia politike e Shqipërisë, dhe më thënë, ne kemi historinë politike e Shqipërisë, histori katuni, ne menojnë për katunin, para se të menojnë për kontë. Pra ne e dhejmë në këtë gjendje. Është pare e thjeshtë. Nuk po shpikim në gjë, vetëm referoju historisë, referoju librave, kush li hap 5 libra, ka që thjeshtë. Përsa i përket zonjës Maltezi, që ju thatë është me zgjuarë në familje,
Unë nuk mendoj që duhet ngatërrojmë zgjuarësinë me djallëzi. Sepse ajo dalja e saj dhe mos dalja e saj që nuk ka qenë njëri publik, no? Është për një arsye. Mos dalja e saj ka qenë, domethënë që unë që mos që të bëj punët në rrogos si që ka bërë. Dhe dalja më bërë me saj është ajo që është e vënë para murit dhe ajo e di më mirë se ty, unë edhe vetë spaku se që ka bërë. Pra, letë kapim 10%, unë them 10% vërteta për atë që ka flitë për këtë familje, do të ishin mjaftueshme që jo Salio dhe Arbri, mendimin tim, gjykata pasaj ka provë, por edhe Argita edhe Shkëlzeni duhet të jenë të thirrur në hetim. Pra, kemi Argitën të involvuar në marje si seksere për të rregulluar punët babait të saj. Si që ke rasti ati, pakistanizë e shketi tha 3 milion dolar, a i doli e tha hapër në televizor. Kemi me gjithë atë, kemi një tentativë, ajo nuk u realizua. Po, dakord, për dakord, një pra mirë, po, gjërat që kapës, sa pa kapës në kemi, kemi Gërdeci me Shkëlzenin, kjo është involvuar. E involvuar, ka që u bo dhe film kjo punë në Amerikë. Kemi Berishën me 4 janarë. Kemi klubi Partizani. Shiko, Odemalia, kam iden që... Ajo dje kishte guilty conscience, kur thënë Amerikanë, dhe më thënë, kishte konsciencen e fajt që e kishte në përmjet asaj gjënjës brëshme të saj që donë të të mbrojë, dhe është normal, çdo njeri janë të kushte, ke një gjuna i kriminele, në i banditja, në i hajdut që të thotë poslët, i kam po gjithë mundohet të mbrojë. Dhe ka drejt dhe avokatit të mbrojë klientin e vetë. Po problemi është që kjo juriste, vetë juriste dhe pedagoge e shkencave juridike në Shqipëri, Universitet Juridik në Shqipëri, kjo, si do që tishte, pra, kur thonë që ishte klas, ishte kështu, ishte ashtu, ajo të regu një Berish femër, më rëmë dhe i njatë shumë. Fjallori sa, nuk du të përdojnë një fjallë të rëndë, ishte fjallori nivellit më të ullët, në drejtim të sistemi drejtësisë dhe spaku. E dhe si kur kjo, tjetë fare e kjetë dhe ndërgjishme që kjo nuk ka fajtë, dhe burë saj nuk ka fajtë, një njëri me klasë nuk drejton atë fjallor. Një njëri që është juriste nuk drejton atë fjallor për sistemin e drejtësisë. Nuk e paragjykon. Kjo është drejtë. Nuk mund të paragjykoj pa marë fund hetimi. Kjo dhe juriste. Ore janë bërë gabime edhe këtu. Janë bërë gabime në këtë vënd që ka një sistem drejtësie. Ka më të fuqishmit bot. Ka i fuqishmit bot. Dhe janë bërë gabime, janë dënuar njërez më jetë dhe janë gjetë mbrapa 30 vjetës ka bërë burg tjetër. Sepse, prandaj është dhe ajo që më shumë, më mirë, je njimi të fajshëm të jashtë, se sa një i pa fajshëm brëmë. Në këtë drejtim, ajo të paktën duhet në mënyrë fine, të bëjtë mbrojtjen e saj, dhe të lejon të procesin të zhvilloj. Lejon një në procesin, se nuk e ti, mu të japi nesër gjykata të pa fajshëm, ajo të damkosi me gjykata, me prokurorit, dhe një gjë duhet të themi i le. Edi Ramës mund të themi 1.100 gjëra, se nuk është ajnë dëllas Edi Ramës. Por problemi është që vetëm gjyqë politikë. Sepse në këtë rast paku nuk ka këti Ramës të kontrolojë më spaku. Pra, biles është pak, shfarë po bënë spaku. Shiko, ka akuza që Rama po ishet 10 krye bashkijak të ti 11, për që të fusi brënda Berishën. Apo të duket komplotiste kjo? Po jo, për teori komplotiste një gjë. Ta shi, po të marim se qëfar thot Berisha, ore të referohemi faktë, atyre kjo tha shumë, qa dhime, po ka këto bombat e mdhaja. Kjo e denoncoj vetën më keqë, kjo mendoj se bërë mbrojtje. Ajo ishte një mbrojtje, një e që folë për qështë e një gjore që së mere veshë. Ore, më falë, se ka një problem si analizoni ju shqiptarët në Amerikë, se edhe i Biko Kalari, ka bërë sot akuzën, kështë thënë u morë vesh ku shë paguan Grida Dumën, të ashti që u bëjë intervista këtu. Jo, unë nuk po themë ku shë paguan, një gjë. Të ashti, oj, zoti Hila, ti aty ke jetu,
Unë nuk jetoj aty për 32 vjetës, por kam ardhë tash komunikime shumë shpejt dhe i njohim, i dim njerëzit, edhe logjika, njeriu ndërton një arsyetim, ne nuk kemi gjykatë që japim vendimin. Ajo që mu më rëndoj djek, një fakt që e këtite, dhe nuk ka nevojë shqarë, kur stokë, kur stokë, arbita që atë që ka bërë për pronat, për këthimet e pronave, për Berisha, ka qenë më dhe për shqipirat. Që më delë mojë, ligi 7501, një ligë kriminal, që ishë përndanë pronat, ligi tjetër i kompesimit pronave, për hajdutnit, për barbarët, që sa punë poka, e vëhuj, tja legalizove, kjo është kulmi i antishtetit i antishtetit, kulmi i krimit pronës. Hamurabi, Babilini, se kam përsërit, ka të tre kolona e majestetit. Prona, besimi dhe ligji. Të treja këto nuk i kanë shqiptarët, prandaj janë këtë gjendje dhe do të shkëndet më keqë. Ne kemi bërë katraur me pronën, ajo më thotë ku janë shpërësur, janë kanë morë pronën kaq gazetnia, sa qi. Ta kënë tira këtot për shkizet mu. Ja no, na pronën që kanë pjerë. Ki nuk ka marë një centimetrë katëror. Por se për njënë mënyrë kaq paturpe, kura jo shkërise dhe e pishë do të këtë ligje për pronën. Zotri, të ishe bashkuar me Partinë Demokratike. Në qëse e me pekule, në qëse e sret zotmi, një njëri, si ajo që i do të dalit justifive krimet e familje e saj dhe gjatit saj, atëherë, ne e kërse në të Amerikanë, gëshdoje me pykje, jo kanë frikë, përse ka frikë gazetariat për balët, qovë dhe me Berishën. Por, i japin apsirë që të viktimizojë dhe t'i bëj presion drejtësis. Shiko, o Demalia, dëgjo, dua të them një teknik të re që po ndjekin gjithë këta që akuzohen nga media. Së pari, dua të vërë në duke që media sot po abuzon me lirinë e vetë. Ne kemi një sër, po jo vetëm këtu, edhe në botë, portali, gazeta... Ta jap një shifër, Ila, ta jap një shifër. Një sekund, të mbaroj unë se si duke... Jo, po, vjen në ndim ty, besushmëria e medias në Amerikë, në vitet 70 ka qenë në masën 78%. Sot, e gjithë mediave, flasë me faks, me CNN, do më thonë, si liberalit, si konservatorit. Sot, e disa dhe besushmëria medias në Amerikë, është në 24%. Okej, një shifrë e frikshme. E frikshme. Tani, unë mendoj që një pjesë jemi ne vetë media. Ti po të shikosh në çështjet politike, në media dalim papagall të Berishës ose papagall të Ramës, që pa e hapur gojën ti e di se çfarë do flasja i. Nuk kanë një pikë ndershmërie intelektuale, do më thënë. Janë po ata të paftyrë që thoshin që Berisha nuk ka dorë në vendosjen e deputetve të Lulit në 2021-in. Ose ka dorë, si kjo... Dë ndërpresë, të falj një sekundë, kjo më bramë tha që unë nuk kam dorë fare në emrimin e Lulit kryetarë, për nga e mori Lulit Berisha. Aje e mëroj dhe aje e kontrolloj. Ajo që thejti njëri o kur nuk ka një ndërgjegje, sidomos kur merë detyret të tila si shërbim publik apo gazetar, që është një profesion shumë fistik, njërëzit janë vra për fjallën e të vërtetës, ose mos e hyrë saj punë, ka vu njëri rëvolin kohë. Mund ka vu njëri rëvolin kohë këtë dalë. Herë dy që më ndërpretë. Falë, nuk ndërpresë. Këshu fillon shtypja medias lirë. Do më dështë vazhdoj të ashtë? Oke. Një piesë e kemi fajnë edhe. E kemi fajnë edhe sepse bemi papagaj të një forcë politike. Përmënda këtë papagaj që thoshin që Berisha nuk ka do në vendosjen e deputetve, ta është i janë po ata papagaj që thonë që Luli ishte kotë, Luli është kotë. Ishin ata papagaj që thoshin 2021-in kjo është e artëmja, kjo është e bukura, i bukuri Shqipërisë. Ta është i këta thonë që 8 vjeta i ishte kotë, më thetë thashë. Këta janë papagaj të vënë nga Berisha, djetë. Si që ke papagaj të vënë nga Rama që pa hapë gojnë, a i djetë se që do flasi. Janë grupet që nuk gjejnë një fjalë të keqe për njërin ose për tjetrin. Së dyti, neve e kemi ullur besushmërin tonë në përmjet gjobave. Ti ke portale, gazeta që meren vetëm e gjoba.
Do me thënë, shkon ai kap atë manualin e kontrollit të shtetit dhe shikon qa janë kontrollu, i nxjerr të gjitha. Shikon. Por, kemi për një strategji tjetër. Media sot e ka shumë të vështirë të denoncoj, sepse i hapin direkt gjyq. Për qa është gjyqi? Shpifje, prishje imazhi. Kjo prishje imazhi, hece gjeje ti se është prishje, për qa është prishje imazhi. Në qëse ti i thua dikuj që, o zotri, ti me këtë që ke bërë, ke bërë një budallëk, a i mund të të akuzoj ty për prishje imazhi. Dhe më thënë, në qëse ti, ose unë të them ty, Demalia, kjo që the është një budallëk, ti direkt, më hendë në gjysh mua më prishe imazhin që më the këtë fjallë. Dhe këto, e banalizova, të jemi të qartë. Por, këto firmat e më dhaja i kanë gjitha mundësit, sepse kanë zyra juridike, kanë fjallë, dhe të hedhin në gjysh dhe të hapin gjysh e pambarim. Mirë, po kjo është një strategji që po funksionon në Angli. Imagino, në vëndin e shtypit e lirë. Kjo është një strategji që funksionon në shtetet e bashkuara. No, në shtetet e bashkuara nuk duhet të ketë, dëgjoj, Ile, jam plotësisht dakord me ty, po kush e ndan këtë? Ta kam thënë edhe herë tjetër. Asnjë gjë nuk ka vlerë në një shtet, në një shtet të së drejtës, se drejtësia, kolona drejtësisë, pra kush e ndan këtë? E ndan drejtësia, po harcohet energji e madhe edhe media, e kjo është për bajat, shikoni klikimet për Del Berisha, unë po i shif, po shikoja mbrëmë. Nuk shef më një rima, nuk mund, që do një kësh, ti thu Ardita, Ardita se ku një kësh e Berisha, njësoj, i njëti leksit, i njëti mënyrë të folure, i njëta mënyrë mbrojtje, politike, dhe dam kost, unë kam shumë, kërkoj shumë po tepër nga Spaku, se që po bënë Spaku, Spaku po bënë as 3% asaj. Shiko, mirë, mos harrojmë më një gjithë. Nuk mund të themë Spaku të janë rrugaq, janë, shtu, janë ashtu, janë ashtu, fjallori më i ndyrë, në i ko që është juriste vetë, mund tjetë nesër kjo. Ska për këtë në kur. Përsa i përket i të të marit drejtimin politik të partijës demokratike, që ta marit, ajo partijë është thuj një baraket, ajo së shmo partijë. Unë nuk mendoj që mund të rigenerohet më ajo partijë. Shifa e është, a është mos të qeta a gjikjamilit. Shiko, këtë mos e thuaj, ti se ti ke akoma në këtë vënd që janë nostalgjik të Zogut, ose nostalgjik të Enver Hoxhës, ose nostalgjik të Ballit Kombëtar. Nuk rinjallet më, nostalgjik mund të ketë, zoti Hila, si që kanë qdo vënd, pa asë nuk rinjallet më Zogut dhe Monarkia në Shqipëri, asë nuk rinjallet më Enver Hoxhën në Shqipëri, dhe asë nuk do të rinjallet, po të themun, sepse, e diku e sekreti, në, sistemet politike të vlerave nuk e vendosin në forcen dhe fuqinë e njeriut, pra ndaj këto kanë qarkullim. Kurse ne jemi mësu me një njeri, na vjen, na sundon, dhe pastaj kur hikën kje le, shkatërin qdo gjë, thejemi u bubuq në bërë. Pra ne duhet ndërtojmë si shekëri vlera, dhe këto vlera ndërtojnë në përmjet qarkullimit. Kërkullimit të njerëzë, prandaj e kanë bërë këto Amerikanë, nuk janë budolejt 2 mandate, prandaj këto i qërkullojnë, mundohen, edhe këtu të ashtë një problem, kjo është madhë, është pëse Senatit dhe Kongresit ka njerëz, kjo janë ka 20 vjetë, aty 10 ka 90 vjetë, si që e miqë me kanëm, apo kjo dhe presidentis më kjapin. Amirë, ti shikot ashti, mos na e bë fushme lule, se edhe në Amerikë po konkurojnë 20 vjetë. Po pra, po, ta thash vetë, është problem tash dhe po diskutohet, do mos si të rigenerohet. Po është një, këto e kalën, se këto, këto i kanë mekanizma. Kurse ne s'kemi asiloj në grenajje, por në shkem shumë, rëshqasëm direkt në atë. Nuk këtë të shqipradhe për themë, që që kush një njëri ti me mend po, për shumë dhe tjesh antari partijës, së shkrim tjesh antari partijës demokratike. Pa, i shkon më rapën, na i sërë vijar gjitha, në shqip, vetë Berisha, shiko, letë kuptojnë një gjë. Letë të punë asaj, e ka një njëri që e ka pasë babën artistë madhë, së përmene e rëmë, dhe të bëhet dhe vetë artistë madhë, nuk bëhet. Shiko, letë kuptojnë një gjë. Partit nuk janë qështje dashurje, janë qështje interesash. Dhe Berisha është një poli interesash.
është pol biznesmen, është unë di biznesmen që qojnë kuotën gjdo muaj. Te... Po, më po, nga. Më kupton? Ke politikan që s'kan ku ven, po i ku Berisha. Këta njerëz duan një trashëgimtar, zotri. Edhe shofin të Argita Berisha një vazhduse të Berishës. Ore, ndoshta nuk i plotson gjitha kushtet, por ka un dhe këtë ta them sinqerisht, nuk ta them për nuk po them me ironi. Mua më duket e mençur si e përdor mençurinë në shpun tjetër. Më duket me zonja edhe se vllai edhe se burri i saj për politik. Më duket një trashëgimtare e denjë të e Berishës, qoftë edhe asaj shkolle që the ti që ka shkollë me të shara, me të bëra, me njërë, me tjetën, e ka kriju këtë shkollë Berisha. Edhe do ketë gjithmonë ndjekës të kësaj shkolle. Madje, mua më duket se është shkolla e vetme, opozitare, shqiptare, se po ta shofësh edhe këta filizat e ri që ka dalë, edhe këta këshu e kanë me të shame, e kanë me të bërtit me, nuk po bëhet aty, nuk po bëhet këtu, nuk punon shteti, nuk... Pra... Kur mungon argument i Ile Jençare, s'kan argument, s'kan ide, ta kam thënë dhe, Partia Demokratike pa rrudhët për ditë më shumë shqipe. Po jo, edhe kjo nuk është nëjë gjo për të knaqë, mirë më mirë, edhe kjo... Se një opozitë shqipnit... O, Demalia, edhe këta të rinë që po dalin nuk më duken të ndonjë një shkollë tjetër, më kupton? No, no, njësoj. Mund të bëni një shkollë tjetër. Ore, mund të ndihni një qatë të mundi. Edhe në gjeste imitoj. Po, mund të ndihni... Pa që që vë Jali rimër, gjoja i edukum në Amerikë, nuk e ti që edukimi ka morë. E mi tonë të edhe në gjestën. Po si ma kanë respekt për vete, nuk imitoj babën tim që ka bo kokën, jo si imitoj Berishën, apo Ramën, apo cilin do qoftëm. Nuk kjo është munges i desh, fatkeqësisht, por është kjo shko. Nuk munges personiteti, sepse një politikan i fort ka personitet fort njërë, ka integritet si njërë. Pa mirë më mirë, o Demalia, neve këtë problem kemi, s'kemi më politikan të fort. Jo të fort në sensin që ta djegi në fushën. Jo, janë fort kuptimi si Berisha, apo që dhe Ramë. Po mirë, po, këtë doja të sqaroja, nuk kemi politikan të fort, të sensi të kenë shtyllë kurizore, të kenë idetë tyre. Neve kemi mbetur i fundit politikan i fort që doli, do me thënë me personalitet, me karakterin e vetë, politikan personaj, për të shprehur më saktësh, Edi Rama i fundit që doli. Personaj tjetër... Edhe Berisha, pavarësisht negativitetit, por është karakteri e vetë. E lëmë këtë. Kemi të njërije. Berisha, negativ, pozitiv, është personaj. Ka karizmën e vetë... është karakteri vetë, nuk imitojë. Po, pra, këtë pra duha të themë. Ilir Meta, është si është personaj. Ka karakterin e vetë, ka stilin e vetë, karizmën e vetë. Edi Rama, është personaj. Të tre këta që përmënda janë self-made men, janë bo vetë. Të tjerët ose ja u kanë lënë partin, ose këta tre janë bërë vetë. E Berishës e kanë lënë, e lënë komitetit centralë. Ti po ma bënë si Daud Gumeni që tha e bëri ministri e brëndshme i dha edhe në gjyrat edhe siglën se te e klubi Dinamo. Shumë e fort për i ka shkumeni. Më falë, ti ke qënë tifoz me Dinamo nëse unë kam qënë me Vlaznin nga që rjanë Shkodër. Qa folë ke më bërë? Apo ke qënë me Tiranën, Harova, por në Liber. Harova, në Liber. Mos në tafën me Dinamo në mu. Mirë më mirë, në Liber e ke shkryt që kam qënë tifoz me atë Tiranën. Po, ka pas shumë tifoz të fshetë Dinamos, dhe vazhdojnë e ka, me gjitha të. Me gjitha të që mos i hymë historis, po Berisha, pambarësisht se mund të ketë orientur Amizalia, se orientoj dhe Lulin, po s'ishtë në gjëndje të bëhe i Luli, Berisha gjëne parë që bëni vrau babën, e mori Amizalin, e futin burge e përcoli, kush i doli kundra e përcoli, mori dosjet e sigurimit shtetit, i futi aty. Ila, unë e kam të rëtë dhe në dibër, unë nuk e gjykoj Berishën për atë që ka ishte dhe pse e Ramizi. Jam duke folë. Jo, një minut, ajo ishte situata Shqipërisë. Mua be, mos ma kalonë në temë. Vetëm një frazë të temë. Berisha gjykojt për atë që ka bërin brapa. Dhe më thonë, ja la shumë mirë. Po, që se Berisha do të kishe mundur, sa të mund të se nuk mund të abën të Shqipërinë Zvica. Po, a i ndërtoj një pushtet që në fillimin e ti të tipit, absolut
ai vetëm ishte situata të reja se mos ishte me Meçeu do kishte bëu, po ishte 45-a. Okej. Megjithatë Berisha u bë vet, se i dolën kundra me Neritan Ceke, me Butka e me të baleta e me njërën e tjetën, asnjëri si ishte në gjendje ta merrte dhe në këto raste nuk e mbronte Ramiz Alia Berishën. Kishte eksperiencë ai vëllai, kishte kemi 20 ca vjet. Kishte bëj 25 vjet të shkollës shejtanit ai. Po, sepse u partia të se të organizonte partinë si të bënte tek puçet, si të bënte tek komplotët, si po pra, ka thënë Luana Ajdaraga dritë pas, ose në qo, do më thënë, mere një njeri, futet 3 muaj në partinë e punës, qoje në Amerikë, në basë një viti merë partinë republikane. Ka qenë në shkollë forda e rëshet. Pra, ta të kthehemi të tema. Berisha u bë vetë, tjetër e Jalara Mizalia të hapin rrugën, po spate Brumi nuk besh vetë. Ja. Unë po shofë që klasa e sot me politike nuk ka personajet të tila. Ja. Ilir Meta, ja dhan shansin u bë, po u bë vetë, ishte, tregoj. Edi Rama, ja dhan shansin, po tregoj që u bë vetë, se edhe kur i dolin kundra, ju preu kokat e i përcoli. Politikan, unë nuk po shof më, dhe prandaj po them që a e shikon t'i argitën. Ore, mund t'a trashegoj partin, po nuk e shof që do t'i, do të bëj një parti, se para ka ngarkesa vetë ajo. Po çka thonë të dëshit? A është Argita e përfshirë në gjithë këto? Pra, je direkt ke një... E shef me pikë të hequra në patenti, direkt. Pa, ka, është me karton të kuqë. Kështë që si, se nuk është ka një sentencë për politikën, është më kollaj të hysh në politikë se sa të dalës dhe të hysh pra. Do me thonë, kur them për Argitën se s'ka qenë, dhe funksione politike, po në përmjet emrit tjatit, në përmjet aferave që janë bënë në përmjet tjatit, dhe më thënë, aja ka qenë pjesë e politikës, pa mërësit se ka nete e izoluar dhe nuk ka dalë e hapu në front line, nuk ka qenë në front line, por në hije ka qenë gjithmona. E ka bërë me mendimate, nuk e ka bërë rasisht të do tjetë e tjilë, e ka bërë që mos tjetë front line, që tjetë e pa dukshme të i bëj punët nën banak, që mos ta mos të njerëzit që përna qa dhe kokën, se kur të drilë dhe në front, atër për njerë ka dalë, ti ke këtek. Kështu që në këtë drejtim ka vepru, mirë ajo në funksion të lojës së saj, të pasurimit familjes saj dhe miqve saj. Ta shti, a kam, që Shqipë, zotë Hila, një faktor, Shqipëria gjatë gjithë këtyre 30 vjetëve është nga vëndet më të korruptuarë, me një korupcion të lartë, është në vëndët e fundë. Pra, si ka mundësi që nuk pas kam përgjegjësi dhe zdi kanë gjithë të kryeministra, zëncë kryeministra, ministra, dhe nuk pas kanë bërë asnjë gjë, ku në anën tjetër, janë këta njërës që kanë punu në pushtetet ekzekutive, që janë pasuru, vetëm të shofësh pasurit e tyre të dukshme vilët, të shofësh makinat, lukset, fëmijët, kupto? Nuk e tha shumë, e tha në Gjerman që ka transferu sa milion euro në Gjermani. Ore, kupto këtë të hysh me, kur hynë avion në Amerikë, thot, po patë më shumë se 10.000 euro deklaroj, dhe kur delë po patë më shumë se 10.000 euro deklaroj. Edhe këtu e kemi, Po ta shifë, ku da me fare, nuk kemi e burë, 2 bëjnë 4, im ti bëjmë, mos na, pra ne përthejmë dalja saj, mendimin tim, për opinionin dhe që po lexoja sot, ishte një bumerang. Se o mundu të justifikohet, por e traftoj në koshientit. Demalia, Spaku ka ardhur në Amerikë. Ka nartë gjithë ata aty. E shikon si në kura im këtë? Kjo, ashe, sepse, okej, Spaku, Shtetet e Bashkuara të Amerikës se kanë bërë familjarisht non grata, me që po dalim dhe ke Argita që mund marri partin. Ta shi Berisha ku po shkon, se është në Grada. Jo ma Argita, pas ta që... Po, kjo dojet një problem tjetër, sepse dhe ajo është në Grada. Pra, unë nuk e di, me gjitha jo tha jo mbrom, dhe po tjetë e menshme asin, saj punë, po që në menshme to ishën tërhek me kohë, se nështë atë të kishën shpëtu gjithë së zëllama hije, ndoshta, kjo unë nuk jam dakord. Edhe po të ishën tërhek, unë më dakord. Kush ka kry krimin të ndëshkohet, zëtri?
Unë këtë nuk përmenda dhe rritë Van Bode. Këtë nuk përmenda dhe gjithë sekserët e tjerë. Ore, pritma, për qërë, nga se kanë ndodhë revolucionin, nga se kanë ndodhë padrecit, ki mund vinë dhe ekstreme, ki janë më dëmshme, pse erdi komunizmi, zotëri, pse erdi fashizmi, pse u bërë revolucionin në Francë, ki u prejnë kokat 24 orë 7, nga padrecia, padrecia e madhe, si jelë revolt, ki mund kthejet edhe në një më të keqet madhe. Shiko, e di që më bëmë për shtyvjet e malia dhe duhet të thoja të mbështes të tezën tuaj. Revolucioni francez erdi në kohën kur Franca ishte vendi më me standard në Europën asaj kohë. Revolucioni rus erdi në kohën kur Rusia nuk ishte qenë kur më mirë se sa në ato vite. Revolucioni shqiptar erdi kur shqiptarët kishin qenë kur më mirë se sa përpara, sepse në kohën e Italisë kishte bollëk, punë, rrugë, njën e tjetrën. Dhe kjo e di pse ka ardhur, mendoj unë, ka ardhur francezët dhe revolucioni amerikan, ti parti që ndodhi sepse u rrit taksa çaj. Taksa. Por, në atë kohë, universiteti Bostonit ishte universiteti më i mirë në botë, dhe biblioteka e Bostonit ishte biblioteka më e mirë në botë. Amerika kishte standardin më të lartë në botë në atë kohë. Por, ndodhi, dhe gjitha këto katër revolucione që përmenda unë, ndodhën nga padrejtësia. Ky është problemi madh. Prandaj mbështes tezën tuaj që nuk është problem shumë fukarallëku, edhe ai e nxitë, domethënë gjen ata elementët pastaj që mbushin radhët e revolucionit. Por është padrejtësia ajo që sepse edhe fukaralliku është relativisht i varfër, domethënë një francez ishte i varfër në krahasim me mbretin e vet dhe kjo e revoltote. Ndoshta mund të ishte më i pasur se një katunar shqiptar në vitin 1798 kur ndodhi ajo revolucioni. Kjo që thatë ju, zotë Ila, është e vërtet, do më thënë, një padrejtësi e madhe, sjell revolt. Revolta pasaj sjell nuk e di ku shkon. Dhe kjo është thik me depresa, se mund të vinë situate që mund të ndodhin, mund të vinë si që erdhen gjatë luftës dytë. Kur thuti, pse erdhen komunistë Shqipëri? Pse erdhen? Se këto gjojat të djathët, të rrishin, të bo teori, ato jamurën, pam, edhe pasaj dhe i qërunë, edhe pasaj thoshin ku jemi ne. Po se nuk investove, zotëri, se u shkëputën nga realitetit dhe u shkëputën nga ajo që lidhja me popullit. Të tërgoj një historit bukur, një nga këta antarët e kryesisë Ballit. Edhe një gjëtë është asë, dhe i rrujshin paret në fuqia me i bo shpia dashnoreve e për dashnoret, e nuk investoheshin për rrugë. E di, zotëri, kur ka ardhë Italia, sa kilometer rrugë ke pasë? Kërë të bo pavarësia Shqipërisë, ti ke pas 4 km rrugë të asfaltume. Janë me statistika. Aji Ismail Qemali, Joni Madh, pas ka shku me karrocë në Vlorë. A kupto ku jeti, ku ishte kjo Europa. E ku ishte kjo vdërësia, këtu ti kishe bo treni që shkojte vite deri në Beograd. Shumica e tyre bile politikanëve me spakun këtu po ngecin në justifikimin e para. Nuk e justifikojnë dot, ma. Nuk po të përmend emrin e një ministri, sepse e njofë kjo parë në dhjetës. Ka 20.000 dolar vera në shpi me frigorifer që rëtullohet që ti maj me temperaturën e durë. A ku përto këto janë dhe idiot? Këto bëjnë dhe karshilik, bëjnë dhe ashenësor, këto që kanë shku deri në katë shtatë në kom, bëjnë dhe ashenësor për shku nga katë i parë ke katë i dytë mrena shpisash. I ke aty ka jo kodra, që është aty ke në lëtë. Ok, kaloj në pikën e dytë, sas në kera mohit shpejt e shpejt. Berisha sot ka kaluar në protest se garda djed ishin pregatitur këta, mendonin që garda nuk do t'i linte të hyni në sanë dhe parlamentit. Sepse janë dënuar me 10 ditë për sjellje se fillun e bënë si Osman Gazepi, i vinin gradat vete dhe kalun për këto vëndet e ministrave. I dënuan me 10 ditë. E diti historinë e Osman Gazepi, t'ave jo? Po e di më fisht. Ok, po e tregoj unë për shikusit. Kur ndau gradat, zogu, Osman Gazepit nuk i dha grad, dhe Osmani një dvu gradat e kolonelit aty, dhe i shkoj zogu, dhe i tha, më shkojnë i tha, dhe i tha, zogu, e pa që i kishtë e fu, grada kot ishën, ok, i tha, të shkojnë, i tha, t'i këzosh, i tha. Edhe këta shkuan e i kërsyen karikë dhe parlamentit dhe hypën aty të vëndi qeveri. Edhe pasaj e shkrujti fishta lalja kros, lalja kjeros, vetë shkru e vetë vullës.
Ti e ke mësu më. Ka kemi Lal Krosin, jo mësu nga gazeta, fakt. Okej. Edhe u dënuan, këta dje kishin përgatitur një skenar në fakt që të hynin me forcë në në parlament, mirë po socialistët si specialista që janë, ja u kishin lënë derën e lirë, ata hynë edhe gjithë në bosh. Pastaj, ja u kishin përkurthin sot. Këta morën për shku për të bërë mbledhjen e grupit aty, i kishte bllokuar garda, i kishte thënë, ikni se jeni të dënuar, dini për jashtë, nuk i lanë të hynë. Po, e tha Pjetri Shkret, këta si janë socialistët, këta janë specialistët. Me që e përmënde këte, a një gjemë bëri, jam përshtypje, sa e di, po janë dhe ignorantë. E dëgjohat dje si bërtisë flamurnoka, na keni marrë karrige tona, na keni marrë karrige tona, dhe më thonë, këto kanë halë karrige dhe zotrinë, nuk kanë halë potë dhe që folin në emër potë. Këto kanë halë karrige që kanë 10 vjetë u bonë pa pushtet, edhe nuk po gjenerin do të më pare, njerëzit po i ikin, edhe të ashtë duhet pushtetin që të grumullojnë dhe njerëz edhe që të morin e që pasë këto duhet dhe lukë se buon, dhe lukë së manë. Këto majnë dhe shoferë, këto majnë, ore janë këtu senatorët e kongresmenit në Amerikë, ke parkingon e makinave para senatit, shkojnë vetë me makine, parkojnë makinën aty, vetëm kryeta, ajo, Speaker of the House, ose të shes, Speaker of the House, ka bodyguard dhe gjithë, aty kanë makinat për para, makinat $20,000, këto dunë dhe shoferë dhe bodyguard, këto, kokat e mdoja, këto ki fshishin kyrët me mëngë në gjaketës dhe rritje, e ki majnë shamia në gjepsën. A këpëto qërë palaqës që jam këta? Êshtë po të fishta, dje e vura, sepse ishte skandal, dje në një moment të tilë, në një situatë të tilë delikate që është botë, të dy parlamentet shqiptare kapen me grushta si rrugaqë ordinerë. E të mërë shmejtë. Edhe vura një thënje të fishtë, se a i ka përshkru këto maskarej në mënyrën më përsosme. Ju rrugaqa, shaklabana, rriqnat nytë, mikroba qi, që të mjërës më shqipni, këthejli keni hynë muskni. Edhe gjakun të japi, jo me hinka, po me sahana. Edhe shpo, a i model, edhe sa. Se edhe ato atëherë ne i bëjmë si njërë shumë të mlejtë. Ministri Gjermani Mbrojtës kishtë të thëmë, për të mbështetur këtë tuaj, që në këtë situatë, këta gjejnë e bëjnë të tila gjëra, Ministri Gjerman i mbrojtjes, në duke të kishtë të thënë që jemi mos u çuditni që lufta të prekë në Europën. Do jetë një luftë gjatë. Këta bëjmë. Këta e për qëri bëjmë? Për mallin e vjedhur. Nuk i bëjmë për parime. Se të vritesh për parime. Ore, jam dhe akordu nese, po të kishtë të drejt partia demokratikë që e bëndë të këtë punë pikërishë. Jo se s'ka këto më, kanë sa duhet këta. Kërita latëshe, kjo është një. Që ose do me vla me borë revolucion, që të përmysë është diktaturë, që ose e quke diktaturë, që e përmente gjithë notër e mërëm, se ko është diktatura, se Edi Rama nuk diku ka kokë në vetë, se përja përresin krahët i ka një. Që ose është diktatura të herë, merë armët zëtëri, si tha Paloka, do morim armët. Merë i armët, dilë, edhe borë revolucionin. Edhe fillo prit kokë. I kanë shit, Demale, i kanë shit, gjitha, i kanë bërë skrap. Asë pushkët e drunit nuk kanë lënë. Ore, nuk kanë bëthë të më falë për shprejen. Sa i që i merë armët, nuk thotë, rritë do morë armët, i merë dhe delë. Krypun. Këta bëjmë vetëm, të e, disi kanë mësu këto, kanë të mësu si a i që thojte, mleti bi, mleti bi, a i bite, bëm. Mleni bi, a i bite, pra, bëm. Edhe këto kështu kanë mësu. Bjeri pra, kështu do merë armë. Ose mos nga lodhën me këtë zalama hi, lodhët njërës të këtë edhe ekranët televizive, ki kushtën ka shumë ko, o botë televizionët, sa pëtët Berisha Rama, Paloka, tjetëri. Njërë tjetër, gjithë të... Basha që po hante bërek, si të duke? Pa Basha që po hante bërek, ta më nuk ka përshkrimo të sakë. Basha po ha bërek. E shikon të rëtë? Nuk ka që po, ore, kjo nuk është për të qeshile, është sinqerisht gjendje e rëndë që Shqipëni sot nuk ka opozit, jo për fajt pushtetit diktatorit Edi Rama, po për shkak të vetë opozitës dhe politikës kanë ndjekur ajo dhe që i përshkon mbrapa një të vdekurit pakallur politikisht. Sot në fakt që kemi shumë në unison në mendime,
se ketë drejt, gjithë për alën fajnë e diramës shkatroj opozitën e njërën e tjetën. Jo, jo, opozita për shkatronë vetën, nuk ja ka fajnë. Vetën. Po shkatronë vetën, s'ka fajnë Rama. Madje po ta shofësh e dirama nuk po rifare në Shqipëri, ka me dhe rukëve. Por e dirama ka sa dush të meta, e ka sa dush qështje që duhet gjykojnë qovë dhe për qeverinë e tia, si shpo gjykojnë e si shpo arrestojnë, dhe spakut duhet veproj dhe më shumë. Unë jam për atë spakut, nga dy kra, nga gjithë që nga kjenë qeveria, e emra që përmendës, kush për rri përmend gjithës. Problemi është që Edi Rama si natyrë nuk bi dot me grusht, kurse ky ka vrarë njerëz në Rusi. Janë vrarë 4 vetë, Edi Rama mund bëjë çdo gjë. Edi Rama diktator, mund të thuash. Ça diktature? Që po e bëjnë cop që ka media, që ka Berisha dhe vajza Berishës dhe gjithë familja Berishës, gjithë media në dispozicion 24/7. Ky është diktatura? O ku ta gjejmë këtë diktaturë mua? 24/7, a e mani mend ç'është vënë kod Berishës më? Si janë djegë media? E si janë rraf gazetare? Ku është rraf dhe Edi Rama vetë? E qartë. Paska ngel gjallë për t'i bo gropën Berishës. Atëhere, kemi një përplasje në kuvënd dhe fejë dhe ti, midis një deputeti socialistë dhe një deputeti të foltores. Mendoj që ky është fundi, nuk kam ide, ku rrihen është mungesa totale ideve. Jo, më jo, për qa bohen të raje, nuk është puna se une e kuptojme në revolt një riu, për qa e bëjnë këto nuk kanë as motiv moral, as politik, as ideje, as sepse nuk ka shkolla, këto janë ato rrugët në për cilat hecën shteti. Pra, ti ke komisione, a i ka shumë hicën të arrozën. Ti qa do me dhunë, po boje pra atë e kësash me dhunë, shko me i rianë, se edhe mbron ky, nuk e dini ju qa do të bëjmë, thëjtë e flamur noka, me flanurin e rëckosur të Gjikjamilit. Po shko me boje, pse dhe kërcëno dhe pse fut situatat të tila, makthi dhe dëshprimi ke njerëzit. Shko boje, zëtërin, kjo se ke bolë, së të të Amerikanë, boje, boje, shko me rarmët, boje, shko vritet i ramë, shko rëdzosh, shtetin mere. E di shumë mirë që nuk e bëndo. Por vetëm për të kriju panik, vetëm për të nalu në i punë që mund bërë, vetëm për të kriju një imasht keki. Demalia... Edhe në këtë situatë, këtë situatë që është nuk e di që për nëfë. Demalia, pse për rri urtë meta bashkë me të shoqen? Pse për rri urtë? Se i kanë ka përveshje, me i kanë thonë, ja ku i ke letrë. I kanë ka përveshje, a i që i bite grusë më të fortit. E këpusë të mes. Dali pra t'i këpusin mes dhe ky. Dali t'i këpusin mes borë, më për janë. Një ja. Zoti Hila. Njeriu. Kur në drejtoj është shumë, Zoti Hila e ke seriosisht. Pa, njeriu është trim kur ka moral pastër dhe të fort. Dhe lufton për një ide. Hajduti nuk është kur trim. Njeriu që ka abuzu. Njeriu që ka përdëru pushtetin, i ke pati gjithë historia e këtyne hikin si lepra, i ke pasi e gjithë në Saddam Huseinin ke vrima miut, e ke pati i bon Gaddafi, të trimat e në lejtë që së ndojshin, i ke pati, mamen? Si tërhoqën zvarë, mrapa. Edhe Slobodanin, aty në qeli e landi dhe zesë. Edhe Slobodanin. Pra, këto janë dhe të trash, sepse vetëm eksperienca historike do të mësoj se si të silësh kur vjen pushtet. Po këta janë disa katunar Balkanës që si që thot Vigan i Veriut se Balkani o ty me mjegull rujnë a zotë se bjena i tjegull. E nga bje kresë edhe ne prej Balkanit hajër nuk e. Po, mime nga thujë në një vjesh nga jugu, dha, nuk e mësu në një vjesh nga jugu? Gjitha nga djerë fisa i ke? Përët me që në themë, pa të themë na imit, gjua jonë sa e mirë, sa e ëmbël, sa e mirë, sa e bukër, sa me vlerë. Edhe konica pas taj. Ore, na imin e ka shpal poet komtar, zogu, nuk e kanë shpal komunistat. Ja, është shpal e ke gabim. është shpalur në 53. Sa? Në vitin 53 është shpal nga regjini komunistat. E ke shumë gabim. Për te vim bast.
Do ta vëm bas. Atëherë, shikoj me rastin e një, po më dëgjo mua burr, me rastin e 20. Po et kombëtar ka qenë atëherë dhe me bon, qesolle. Atëherë, dëgjo mua, dëgjo mos e fut kot. Atëherë që kanë bosi deklaratë si dekoratat e Ilir Metës që filloi të i von ka 2 herë. Naimi ka vlera, po po të them një gjë. Naim Frashëri është bërë po është shpallur poet kombëtar dhe tre vëllezrit Frashëri janë shpallur deri kombit nga mbreti Zog. Janë shpallur me rastin e 20 vjetorit të shpalljes së pambarësisë. Lexoi, shikoi, pastaj hajde më thuaj më vë basa se po vë, po i lë lekët kot. Okay, nuk e shpallur okay. Komunistët mund ta kenë shpallur për qef ty në për herë dytë si dekoratat e Ilir Metës që filloi ty thon ka dy herë dekoratat e fillon ty thon o zotria ka marrë herë këtë dekorat nga komunistët. E më le të japim prapë se çubos u voqam meti. Kështu. Po lenë kur ato dekoratat më vlerë kanë ato sulmues aksione të kotën Verozës se sa ato presidencave të këtyre 30 vjetëve. Tren bo bajat fare mos hyjmë aty pastaj. Mirë pra. Lenë aty. Po. Edhe krenohen njerëzit më burse i duket. Ore, menja njeriu të kaqesh. Zot, unë i them familjarë me një. Lahutën e Malësis, kure ka shkryt Gjergj Fishta? Në vitin 37 e kam baruar. Okej, okay, kam baruar në vitin 34. Ndërsa, poezit e Naimit, nuk i mohoj asnjë fjalë Gjergj Fishta, asnjë merit. Madje me që jam i varfër në fjalë, po citoj Daud Gumenin, i cili ka thënë një fjalë shumë të bukur. Fishta nuk është poet, Fishta është bard, mblodhi gjithë perlat e veriut, gjithë guriçkat dhe gurët e veriut dhe bëri një kull të madhe që na nderon edhe sot e kësaj dite. Te ka thonë Lezgush Paradeci, përpara, e përshkru më të bukur dhe i kam, po ka shkrim e fundit që i bëra, i kam të gjitha. Do fillojmë, do zihemi këtu, a oke, okay, atëhere ka harru me e citu Daud Gumeni. Me gjitha dhe po të themë diska se po zihemi kotë, kaluam nga argitat e Naimit e Gjergj Fishta, Naimi ka qenë poeti i rilindjes kombëtare, zotri. Atëherë gjuha jonë sa e mirë, sa e bukur, sa e lirë, e ka bërë atëherë kur të hanin këta ton makutët e sultanit e të kishës greke, që të hanin këta të vrisnin, të fusin helmin. Po pra, atëherë është bërë dhe është poet. Prandaj është quajtur poet kombëtar sepse ka qenë leitmotivi i rilindjes kombëtare. Ore dëgjoj, se tash ti po mbom sikur po bëj me tendencën. Unë problemi është tendenca padë se si metalli më duhet ajo. Kam tendencë fare, unë veri bile sun gjithë miqtë e mi, shokët e mi i kam nga jugu. Edhe bashortën e kam nga jugu. Sa akuzova si përçarë se kemi Berishën që mba. Absolutisht, po unë e di pse e bëj, sepse Ila dhe më mirë që e ka muhabet letërsie. Sepse letërsia gege, sidomos letërsia e klerit katolik, që për mendimin tim ka qenë iluminimi dhe oksidentalizmi Shqipërisë, mos ty pastaj që kanë kriju gjuhën, sepse vetë alfabeti është bërë ai që vuri gërma ta thashë tjetër është atë Fishta. Problemi është që kjo është për të kriju kontrapesh. Për shumë të gjithë thonë që nuk e njofim gjuën e Fishtës, në është e rëndë, ma ka pason Dër Keko, Gjetë Rahmet, ma ka pason që, o syqë, se syqë më të sëpërqimu, këtë drejtë, po unë se kuptojnë dhëtë. Pse se kuptojnë dhëtë Fishtën? Sepse nuk kanë kujtesë emocionale. Pse e kuptojnë Migeni, nëse ka motorën Fishta? Pse kuptojnë Migeni? Po, ta si desa të them një gjëllë, lidhe me gjua jo. Një tjetër gjeni i fjalës shqiptare. Një tjetër njeri brillant i salloneve europiane sa që i bënd ato të ndjeshin inferior ka shi këti. Një njeri që në Washington kur fliste ai të gjithë gratë e ambasadorëve me gjithë se nuk ishen ai tip bukurës e rrinën e shifshin kësu dhe është dëngë dashurojshin. Mos më thuj për pa ikonizm a mand keqen. Pa ikonica, e disë fa shkruan, thot. Hëse i ke merak gjithë ta që shanjë shqiptarët vetëm ti. Jo më... E presim këtu se filloj me zihemi kotë pasaj. Rovë që ishe me mua sot. Sa e bukur ishte biseda për letërsi, më që na duhet. Po nuk të rrenë ata. I kja lengës, veni a prengës, a shumë prapë dojim. Okej, do bëjmë një emision për Fishtën. Pa tjetër. Aty më ke gati, kur dush. Okej, Demalia, falemderi që ishe sot me mua. Qa. Nadhëm.
Natën, dashur telespektator, na fani edhe për fjalorin që mund të kemi përdorur në fund, po njerëz jemi, na kapi natë.